Pastron rënjësisht veshkat dhe gjakun. Kjo është kura që të gjithë mund ta përgatisin në shtëpi dhe kush e ka përdorur ka ngelur i surprizuar. Tufat me ngjyrë të ndezur të majdanozit janë ndjellse dhe plot vlera për çdo lëng me bazë perimesh dhe frutash që ofrojnë energji, vitamina, minerale për organizmin. Lëngu i majdanozit mund të pihet veçm as apo dhe të kombinohet me lëngje të tjera të freskëta si me ato të mollës, portokallit dhe të tjera që janë bujare në vlera ushqyese dhe shëndetësore. Një gotë e mbushur në gjysmë me majdanoz të freskët ofron 30 ml lëng. Përfitimet e vitaminës A Vitamina A është thelbësore për shëndetin e zemrës, mushkërisë dhe veshkave. Ajo luan rol thelbësor në mirëqenien e syve dhe mbron ngjyrën e retinës. Një racion prej 30 ml lëng majdanozi plotson 14% të dozës së rekomanduar ditore të kësaj vitamine për meshkujt dhe 18% të dozës së nevojshme për femrat. 16% femrat shtatzan dhe 10% për nënat leon. Përfitimet e vitaminës C. Vitamina C tretet në uj, ndaj ajo nuk mund të mungoj as njëherë në trup, sidomos pas faktit që një pjesë e madhe sa i largohet në përmjet urinimit. Kjo vitamin thelbësore ndimon në, në riparimin e dëmëve të në organizëm, prodhon këla gjenë pre në të gjaku dhe lukurën, por edhe përshpejton shërimin e plagve. Vitamina C shërben si antioksidan, duke mbrojtur trupin nga radikalet e lira dhe toksinat mjedisore. Në njësasi prej 30 ml lëng majdanozi, Gjendën 20 mg vitaminë C që plotëson 45% të dozës së rekomanduar për meshkujt dhe 50% të asaj për femrat. Femrat shtatzan dhe nënat leon ka nevojë për më shumë vitaminë C. E njëjta sasi lëngu ofron 47% dhe 33% të dozave të rekomanduara respektive të kësaj vitamine për këtë kategori. Pirja e duhanit pakson sasinë e vitaminës C, ndaj duampirsit ka nevojë për shumë vitaminë. Përfitimet e vitaminës K. Vitamina K që gjendet me bollok të barishtet dhe tek majdanozi, mbron organizmin nga mpiksjet e gjakut. Sasitë ulta të, të kësaj vitamine mund të shkaktojnë gjak derdhi apo vështirësi në rimëkëmbjen nga lëndimet dhe plagët. Vitamina K bashkë shoqërohet me kalciumin, për mirëmbajtjen e kockave dhe dhëmbëve. Në 30 ml lëng majdanozi gjenden 492 mg të vitaminës C, shumë më tepër se sa si e rekomanduar e kësaj vitamine për femra dhe meshkujt. Përfitimet e folatit. Folati, pjesë e grupit të vitaminave B, ndihmon me funksionet e qelizave dhe indeve. A i ndihmon organizmin të prodhoj protein, qeliz të kuqet e gjaku dhe adonon. A jo pakson rezikun e shfaqe sa në mis në rastet kër nivellet e hekurit në gjak janë të ulta. Folati është i nevojshëm për të paksua rezikun e defekteve në lindje. Në 30 ml lëng majdanozi gjenden 26 mg folat, apo 11.5% të dosës e rekomanduar ditore për meshkujt dhe femrat dhe mbi 9% të dozës ditore për femrat shtatzande në Natë Leon. Përdorimi i kurës me lëngu në majdanozit. Për të përfituar nga kjo kur, mjafton të konsumoni çdo ditë gjysmë gotë me lëng majdanozi. Provojeni për 20 ditë dhe organizmi juaj do të jetë më i lehtësuar.